Nën kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Izet Mexhiti, i cili është njëri ndër drejtuesit të grupit e zjarit, është pyetur sot për caktimin e Bujar Osmanit nga kryetari i partisë Ali Ahmeti për koordinator të Çajirit. Mexhiti ka deklaruar se ky vendim është i pajustifikueshëm dhe i pakuptueshëm. Nuk ka të bëjë me çështjen me ndërmjetësimet personale, sa ka të bëjë domethënë me atë që është një akt jo demokratik, një akt domethënë që nuk përkon me statutin, pra është një vendim jo statutar, jo legjitim, një pozicion i cili nuk ekziston në organogramin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Thjesht pra është një vendim i nati, vendim revanshizmi i cili nuk kontribon pra në rrugë të mirë të Bashkimit Demokratik për Integrim, po përkundrazi e thellon ndarjen dhe përçarjen brenda Bashkimit Demokratik për Integrim. Mexhiti tha se në statutin e BD-s ka mënyra se si e marrohet kryetari i degës. Sipas tij, vendimi duhet të përkon me vullnetin e qytetarëve, strukturës dhe mbështetjes në teren. Dhe sidomos te zoti Osmani, i cili fillimisht nuk kalon në resort, domethënë pa si ekspert i shumë fushave, ekspert edhe integrimeve, edhe punëve të jashtme, edhe i shëndetësisë, edhe zëdhënës, në këtë rast edhe ngarkuar pra me në një situatë ku duhet e tërë partia pra të involvohet për të kontribuar se si të vinë të ndryshimet kushtetuese, se si të përmirësojmë raportet me Bullgarinë, dhe në këtë situatë të lënë krejt këto dhe të vjenë të mirët me strukturën e cile nuk e ka për qefi, se struktura këto funksionarë, në më tonë një për vërejtjeve kryesore, është mbrenda këtyre 3 viteve apo 5 viteve, ka dhe rënd t'i takojë diku në Çajirë, i ka rënd qasën deri tek ato. Grupi të pakënaqshurve në BDI ka vërejtje për ministrat që udhëheqin disa dikastere. Ndërkohë, sikur se grupi i zjarit, ashtu edhe BDI-a me në krye me Ali Ahmetin, vazhdojnë takimet me qytetarët në teren.